Nuk ka ta ngjit llafin. Mbaroi puna. Dite, po pse, pse për shembull akumulohesh edhe e bjen veten këtë pikë, tu kon për shembull me fol. Shumë cool jam, unë dola një cigare e dheza. Në moment, unë kesha me ato, jo me ato aj qka tu bo, ndaj jush. Keshit me personin që i theke qato fjalë. Po, po a kesha me gjithë zemër, a dola unë me kast, a hika une. Për çfarë arsye do të më ndish ti ofendum kur unë them që jeni personat e fundit masi e pava reagimin e juve. A hika. Unë po them çka pash ditë. A hika. A ma e lëshova. Keq prej teje, jo prej tina. Unë ndjeva keqardhje për personat që janë tu kesh. Jo prej tina, edhe jo prej krejt personave, po prej personave që i vlerësoj, që i respektoj dhe që i du. A hika. Se në qatë shtatëshe, dy tre ken që I feel A hika, hina mrena. Po, Se e pash he was overreacting edhe hika, se s'ken rregull. Let's be honest. Me kesh, me hajgare. Eliona, që janë ofendime. Eliona, jo, e kam nevojën me fol, tani pse me ma bo stop, është një gjë që unë e ndi me thonë. E the, kur se dini, se dini, me mu jo, me mu jo, me mu jo, po kur nuk e dini, edhe nëse kom qesh, ka qenë një qeshje ndoshta e momentit, se po, po do me thonë, po, po më qënë me kesh qaj person. Po it's okay, më në nëse kesh në fund ditës. Po Ama jo, jo e adresume ndaj juve edhe, edhe të lutem ndaj me kujdes. Unë ndjej keqardhje, kaq. Qaq. Njajt. Unë në mendim jam me të dhe same. Qëndroj në kom jo deri në fund. Jo për gjithë persona që Qëndroni. Vjen keq, unë qëndroj. Qëndroni, unë e respektoj mendimin e juj, e unë do të vazhdoj me ju respektu. Po, ja u thash direkt. Te unë të lutem, Atë sen e dim, po Just please, e kur e kur e di edhe e di që e din edhe e din që e di. Po no, po den, nuk më është me thonë. Unë vallai s'ka le, ala i bir nanët që ma nal gojën këtu mas pari, po ja them secilit kush don me një. E ko, e kom një zemër, 100 po, herë, s'ki nevojë të paktën mu me ma thonë. Jo, jo, po e them për përgjithësi. Se unë jam shumë i kujdesshëm sa i përket. Aty unë e thash, ndjej keqardhje edhe unë e përsëris edhe mu nuk më intereson a bëhet grupi 16 veta. Come on. That's it. Pikë. Kjo është mendimi jem. Nuk i adresova askujt personalisht, unë e thash, ndjej keqardhje. Jo, Për do persona ndjej keqardhje ala ma shumë, sepse nuk e shoh as pak të arsyeshme, edhe pse është skenë. That's it. Po, po, kjo prej protagonistit që ajo ajo e pa unë që ai tregon nivelin e vet, edhe that's it. Po, kështu që it's okay. Ama unë thjesht e përsëris, kur nuk je funny, e mundosh mu bë me zor, nuk ec. Bro, what's funny? Po. What's funny, tell Nëse kjo është Jam funny... Jam personi i vetmi që të se nali asnjë emocion. Okay. Nëse, nëse më shtin me kesh edhe personi që më shtin me kajt para një ore, po me kesh. Mu mundu me, me një skenë, me tendencë, me bo me ndje keq, që mu së më hanë, për mu më të thonë çka duhen, unë zemër tjetër ka jam. Ja që që Amo më shtin me qesh, një qikës 18 vjeqare, mu mundu me një skenë koti, me qeshura koti, me bo me ndje keq. Kjo është që mu mban mu ndje keq. Po kjo do me thonë diçka tjetër, s'po ki çka i bën tjetër qysh, po, po pra. munona me Po s'ka lidhje. Okay. Kjo është mendimi jam, unë e them sinqerisht. Në rregull jemi. Ama po, kur gjë personale personit, lojtarit po. A din. Don't hate the player, hate the game. Këto, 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 tash jemi në rregull. Tash jemi okay. Unë diti po edhe të kom thonë bre, pse, why, pse du të me akumulu vetën dhe në qitë pikë? Edhe me reagu, me ngrit zonin, s'piko burr, ti je personi nashta që tu që çdo mendim e ki, mos thëm 100%, po 90% sakt. Pse për shembull Fakt. Fakt, you spill facts, bro. Po për çta më vjen keq kur akumulosh edhe nuk e thu fjalën. Po akumulosh, akumulosh edhe lën për shembull me shumë keqardhje çiftin e Albës me me të nxjerr prej vetes. Come on, bro. Vlla çka ajo s'mundet me nxjerr mu pi vetes. Jo valla po ja arrit. Besom, po ja arrit. Po kur kur Po ja arrit se po e shoh një anë si te ti si te Toni prej Albës që për mu Po kur fakti kur fakti Drejtësia, bruto. Kur është drejtësia në pyetje unë i mshaj tavolinës, edhe ato se mshefi loçke. Edhe kur gjo një kur gjo personale nuk i kom thonë. Po jo, po jeni ata që Drejtësia duhet me qëndru gjithkun. Jo vetëm ku takon ato një. Ja kom bo non stop me dije edhe do të Drejtësia duhet me peka në gjithkun, jo vetëm ku të kombinon. Gjen keq. Po për që ta po të them ti nuk ke nevojë as me as me reagu. Mendimi jam se me shumë qetësi i palon. I palon, apo dene për që ta Ku ta kish ti muri përpara, dush me reagu te buka të sene. Ajo kur qysh. Aja e shujnë. Po e ke gjithë të edhe me Po, jo, ej bro, tek e fundi secili për veten është këto, a din. Secili është për veten këto. Dëgjam, shumë jo jo, shumë rregull e ka. Shumë rregull e ka. Se ky për me e pret qatë variant, unë nuk po thom që s'ka drejt, ky e ka shumë e drejt, edhe unë e falemderoj. Megjithatë, që ka eskalu, të themin tojza, që e kom ngrit tonin edhe gjithmonë e kom potencu, ja kom thonë direkt në ftyrë, edhe ajo e din. Se për ndryshe i kishim ndërpre na menjëherë kontaktet me te. Ajo, ajo e kupton. Edhe pa i ngrit zonin, unë i kom thonë. Unë e kurgjo personale nuk kom, vetëm po të... Ah, me më qitë prej taktit, jo, nuk mundet. Ngritja e tonit është në lidhje me temën. Po jo pit... E hu dhe shkuzuar në bim. Ani, ani, ajo ke me demek stop gjanave banale që po përsëriten. Faldet. Që do me thonë s'kish të baj absolutisht me mu. Po, mirë se ti je prosi për këtë format që është deli. Që deli agravum, që del do me thonë që kishe alma ty ka qitë të vetës, në ata... A din se ti që është del, del tabla. Dalin këto gjanat kishe... Po, lë që kam, po kur, kur e... Ata njerëz të cilët e ndigjojnë bisedën... Dishta ta lu, po pastaj tash... Del verzioni tjetër. E di, po problema që ka shumë që këshyrin vetëm reagimet. Po, po mos harro që pjesa më e madhe këtu e shofin cilësinë. Po, Loçka. Po, inshallah e shohin, unë e uroj që secili të shohin cilësinë. Beson që e shohin. Po, ta garantoj që ti din unë, po unë e pajtohem. Unë thash. E shohin cilësinë. Si kur që ishe vrejtën për shembull, që ajo që... A shkon? Po, më të desh, sa ta mbaroj. Cilësia. Jo të gjithë dojnë diçka tjetër. Mos harroni këtë sen. Mbi gjitha cilësia. Thjesht më pengoj solidariteti i disa personave që i vlerësoj. Aty kanë 7, po 3 4 i shoh. Maksimumi. O, lëndrush jam, unë e dola cigare me ti. Unë po them, që nuk disha çka ka perspektivë Ama ndigjom, ndigjom, ti ishte ashtu, unë kisha dalë. Unë erdha i fundit e nuk disha, erdha cigare me pi. Erdha te shkallët. Çka? Edhe nëse kom qesh, nuk ka qenë adresu me ajo qesh me... It's okay, më, po më gjithë gjë së Jo, jo. Po të kuptoj çka do të thonë, po shpresoj që po më kupton edhe ti mua. Unë shumë mirë po të kuptoj se u kuptum, u morëm vesh. Po më më din mos me mendu që ka qenë diçka tjetër lëndrush. Më din se Natën e mirë, hej. Ika, natën. A ka cigare dikush? Ama zamër. Çuna dhonë si jam. Kjo kongë. Po çuna pak vetë qetësohu se ke pas një ditë sot të kanë tesh 100 veta. Dhe i marrë ditën më të lej vetë. Okej, hajde shko. Unë besoj që këtë shpia dhe publiku e din që ti çfarë njeri je dhe çfarë vlerash i prezenton. Unë prapë se prapë kur ka njerëz që për me kanë probleme mendore dhe dashtë s'dashtë po të përfshin loja skrradit, loja dollapit. Ai na përfshiti neve të gjithëve. Edhe kur eskaloi situata këna mujt na këtë me dalë keq. Shpirti jam a din ku e problemi. Vonë s'më bëhet. A beson që vonë s'më bëhet? Pes pare s'jepi. Po të kuptoj. A di pse po po ta të tarditjat? Unë e kom publikun tem. Po të kuptoj. Unë e kom bagazhin tem. E di. Unë e kom armën më të fortën, fytin tem. E di. Dhe njerëzit përjashtë nuk janë budall. Me përjashtime e din njerëzit, shumë mirë e din, se prej fillimit secili o studiu këtu për publikës. Edhe e di sakt çka kanë me thonë. E vërtet, po ka njerëz që nuk e këqyrin live non stop, e këqyrin prime-et. E nëse prehen, ai ai ty thonë një vic, ti ty kesh, del që ti je pjesë e grupit tina. Shpirt, mos meno që hajnë bar publika dhe nuk e din që i bëhen këto sene. Krejt e din. Me çka dush ta garantoj. E din që i bojnë që ato sene. Dikur si kanë ditë, krejt i din. Po. Krejt i din. Eh, sa ta jo biset, ke, me ju mshel muzika, se po përzihet në punë të tjetër kujt edhe une për tonin erdha. Se djalosh, o shysh është për pika që i ka si njeri, edhe që i shërben si njeri në shpi. A më kupton? Ma thellë unë nuk hi, se s'më intereson. Po si e përfaqësuesi tina? Pikërisht. Kështu që ti mush me shpreh mendimin tënd, ama jo me bo avokat i kërkujt na hiç. Nuk bona unë avokat i kërkujt, unë thjesht se me të vërtet më erdh keq për me për keqardhje. A kupton vlla çka? Po. Se sa do kudo me me u tregu edhe një dozë e mirënjohjes. Se shifen se në gjithë ditën. Jo, ato shihen, normal. Thojnë qyre ky, ky tu ju bo buke, që çka pi bojnë këti, se e menojnë, edhe ato e menojnë. Edhe që aty me njerë të prejnë publika. Me njerë të mëshon s'pa. Si kur për ty mu që tash me folë dikush, ati i ke nejt me, me, me pjatë në dorë. Këta, këta nuk janë të vetëdijshëm që nuk po kapen të gjanat esenciale. A din cilat që këto janë gjana esenciale? Po. Se njeri qohet më bën bukë, tash unë e ty ti mu me ma pru pjatën edhe unë mu qo dhe marrë me të bohor këto. E hanë bre, e hanë. A di që e hanë, menja nuk ta merr. Kërkush asnjoni ma mirë se unë nuk e dini këtë punë. Unë e di çka, çka merret prej publikës. Këto janë banalitete koti, pse po kesh me mu, pse po ma qon vetlën, më nuk i intereson publikës kjo. Ama hiç nuk i intereson. Hiç, hiç nuk i intereson publikës. Mandej tash janë vetëdisu njerëzit, analizojnë, që qërë pi zotit e ka stopi e kthen e analizojnë publiku. Jo, po, do A po. kupton, Arditin? Unë erdha me, me, me thonë që me demek, bëni çka bëni, mos hani njoni për tjetrin pa pas arsye të fort. Mos e qelni turinin, pse kom vendos me aprish këti ditën. Nuk është mirë ashtu. A kupton vlla çkon? Se unë nuk kom nevojë çka me mbrojt kërkon. Po. Shumë e thjeshtë. Ama, njerëzit që, që me të vërtet kontribojnë këtë shtëpi. Jo mi marrë me të mirë, po të paktën shenjë falimderimi. A je tu e kuptuar ditin se në kom ke nejt. Po, po, po të kuptoj. Në kom ke nejt, e tash unë mu qupi atje të marrë me ty mu kap. Po. E mas një ore, e, a ma ke bo bukën? Nalo çka jam. Nalo çka jam, unë këtë për tjetër sa njerë dhe ajo këcej, këcej, këtë tjetër, tjetër ka. Edhe normal u detyrova mi mshu tavolinën dhe i mshaj, se dhe n'jetën reale i mshaj. Pa drejtësit, gjuçkallëqet, llafet, nuk i du, i mërzis. Nëse ki fakt, nëse ki argumente të forta, me bazë, Urdhno. Ky tha boni këtu dul, te une nuk të shkon. Po. Prandej unë e kom autoritet për jashtë. Prandej këtë dynja jam rinë kom. Se s'ka ndodhë, as në shoqni, në, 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 kër, s'ka shansë në tavolinë të me murë dikush se me folë për tretin. Ose të thoma, po qohesh, ose qona. Ajo mu më kallëzon për këto, për nuk më intereson. Ma hiç nuk më intereson. Po hiç mos i ngo, kërkon hiç. A Se të kam kupton, bo, a? të kam bo kështu si psikolog, si terapist, ose se se i vjen. Edhe tani, Marrin mendime prej me, Edhe- hiç, po- shkon i comës, kanë probleme tru. që të po them edhe unë, si me të rejta si të gjithë, përderisa ata vinë te ti, ti sillesh mirë me ta, si je njeri që i respekton çdo njeri, ata ta marrin si në formë që ti me kon pjesë e Që kanë problem me vetveten, që kanë E lona probleme me ftyne. tru, nuk është problemi jam, as që më intereson beloq. Unë e flas ato çka e shoh, unë e mbroj ato që duhet më Po, mbroj. ama nisa me ju thonë stop. Kur të vinë njerëz me, me debate, me loja, S'ka, me, me humoret kota, thu jo me mu jo. Se po ta keqpërdorin pak këtë mirësinë. Të shohim pi nesër. Ky tha, ai tha. Kuptu vetë me kalimin e kohës, ndoshta e kupton vetë. Po një di që folin keq, po Pa edhe unë kom rritje të, të pishina. Çka keni? Perite, perite kam folë, pas çka konkretisht nuk e Kush ka fol? Klodi me këto. Me lëndrimin a? Po emre jam, vesh një ngoj tyne, inshallah, ja Edhe për rabi. mu, edhe për këto. As nuk A po unë të mani, unë e shpejt, pedi ku e, pju dham mos më aty na. kalu kurgjo. Unë nuk E kam di ku qëllim ju dham. keq, Benit, po i kom një do Po e di o i shkurtë që folin keq, unë se mo hajat san. Jo, veç e keni shkon mirë kur ata nuk të kërsejnë ty edhe ti shkon mirë pak me ditë mos mi kërcy njerëzit. Mirë Se ka ja po më kupton çfarë po du me Kursi thonë. njerëzit që që ja dojnë. Të lutem S'po njesh. Këtë poshtë një qitë që. Se pas ka stu këtë për pune. Unë nuk ky kushtrimi që kom thonë Ti është e kam për mirën tonë, po okej. Ti ki bo drama. Çka ka bo, s'më kisha Nuk s'du me fol, se përderisa unë distancën. Këtë distancim shkurte, po kur... S'm pengon. Çka që e kam privatësim, as toni. Po që të kërkush, kërkush nuk mund me majtë privatësi që me nëndë. Ka se shembull i kom fol shumë sene me Klodin që s'ka ndalë, apo kupton? Që më të, që dul një pjesë, po pjesë tjera s'janë dalë. E po bua kjenë mbledhë dhe dalin, bre. Po le do, nëse dalin, le dalin, se s'ka rëndësi, po janë do momente që e ki atë, ki nevojë. Po... Benito, unë e kuptova të sene, ma mirë s'po përzina. Okej. Ajo është e drejtë e jotja, edhe në rregull jemi. Përgatit. Po, menaxheri përgatit. A son, son të jetë e Kismet. Ja, ku gjë? Ja, ja, ta dim se. Da, ajo. Hasan Prishtina, po. Okej. Apo në- Sigur ke. Mirë, Alba. Alba? Ai du më vesha hesa. Po mendohem. E po, problem, problem, problem. Vallaj, këtë fo, këto meme të mia problem është me ditë. Po, po. Ndryshu loja. Po. Unë vish ku po ta këqyri ftyrën, po ki jeshi lem mo me bana i A prapë të që kemi kesh kuku, nesër? Ama a di qa ke esenca, që ti bana i gare edhe me Klodin edhe me Londrimin, mire po atë edhe ti. Edhe në fund më na akuzu, Ta bëjnë viktimizimin e Elionës. Faktor viktimizimi Eliona, kurse nuk ka pesh. Nuk viktimizohet një njeri me falsifitet. Ai e bëri të hapur publike që me të tre. Nuk mund ti të faktorizosh, të viktimizosh një femër 18 vjeçare kurse s'kishte lidhje fare. Sidomos një femër që kjo vetë i ngacmon njerëzit që e prekin në limite. Që të krijoj vetë faktorin e viktimizimit, po ne budallej nuk jemi. Ajo vetë provokon. Vetë provokon. Me mu e bën të fillim nuk i ecë, se unë s'i reagoja asnjë gjë. Shkon të tjerë dhe kjo, ajo, si disa të tjerë, me vetëdijeninë e vet, shkon aty ku e ngacmojnë e ofendojnë, fjala, sipas asaj ofendim, që të krijojë e shkreta edhe ajo disa debate dhe kështu gjëra po, që të mbijetojë këtu në lojë. Po, ma shumë e injoru. Po, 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 po më vjen inati kur po thotë jetu mu tut. Para meno, ajo mu tu mu tut. Unë, unë, unë po kapna me qifte ma të forta, me qiftin e Jugertës e tjera, e po tutna me Elionën më kap. Amo ti në sens të kupton Benita soj ti shitët që ajo, edhe po fiton. Te unë s'pishitet ma. Te unë po, s'pishitet ma. Edhe munova më të nalë. Te unë s'pishitet ma. U munova më të nalë Jo, që këse unë e di ka për çka po thotë, unë e di që provokim. Jo, këtë provokim që më pëlqen. Kërkon s'më shojtë, është këtë rrëzë gjonat të vërtet. Tana, s'do me reagu që është të shragu e sot. Për çka më reagu? Për ty u qova për Belit, ku kem të lavendëria, ka shalon për ty u qova. Oj, oj, e ti oj shku që për mu që u vëzon luks, jam. Jo që shpë llogarit unë mos me bo sen. Po që ashtu, unë e bëj gjeste, e plasi sene, as nuk e preka sen, për kundrazi e kom kesh. Po, për fundim tani ti po deli keqja.